në 3 maj, qëndra nëna Tereza, kishës katolike Zoja Shkodës, në federata pashqiptare Amerikës Vatra dhe Gazeta shqiptaro Amerikane e Iliria organizojnë një simpozium me rastin e 25 vjetorit të ndarjes nga jeta të Shën Terezës. Takimi organizohet në orën 18:00 në sallën Nëna Tereza e Kishës Katolike Zoja e Shkodrës në Harsdale në Avenue në Harsdale. Në simpozium do të përshëndeset Dom Pieter Popa ndërsa Dom Luz Gjergji do të mbajë kumtesën Shën ironimi i lirë dhe shqiptarët. Folës të tjerë do të jenë i njës Angelin Mozaku me Shën Tereza dhe revolucioni i pakjes dhe Biba i Rami Shqiptarët e Amerikës dhe Shën Tereza tonin mjera ka i takimimi par me Shën Terezen, Elmi Berisha, Energia Hynore Shën Terezas dhe ndikimi sajt e Shqiptarët, Marash Nutsulaj, Cermonia Mozaku, e varrimit të Shën Tereza e pjesmarja e shqiptarve dhe Anton Raja, kontributi i shqiptarve të Amerikës për ndërtimin e katedralës Shën Tereza në Kosovë.